Gjyqtarët shqiptar sot fshihen si hija nga frika e sitës së drejtësisë, ndërsa vetëm për te Adriatikut, një gjykatës dha jetën për të mposhtur mafien. Kush nuk ka frikë vdes vetëm një herë? E pikrisht kështu ndodhi. Giovanni Falcone, simboli i luftës kundër mafias në Itali, vjen ende sot të jetë kryefjale drejtësisë, luftës kundër krimit organizuar, një betejë që Shqipëria po përplitet që ta fitojë. Por pa një Falcone në krye të drejtësisë shqiptare. Buonasera, siamo in grado di darvi le prime immagini dello spaventoso attentato nel quale ha perso la vita il giudice Giovanni Falcone e almeno 3 uomini della scorta, 20 le persone che sono rimaste ferite. L'attentato è avvenuto nel tardo pomeriggio sull'autostrada che collega Palermo a Trapani. Falcone uvra bashkë me gruan e tij dhe 3 policë në autostradën që lidh aeroportin ndërkombëtar të Palermos me qytetin e Palermos me 23 maj 1992. Makina me cilën po uhtonin në hodhë në ajër nga një bombë e cila përmbante 350 kg eksploziv të vendosur në një pjesë të gërmuar thellë në anët e rrugës. Kur kaluan si për bombës, Falcone po e ngiste makinën e tij me një shpejtësi prej 160 km në orë. Është 23 maj 92-shit, kur në orën 17:56 minuta, në shpatet e fshatit Sicilian Capaci, 50 kg tritol e bën të fluturojë në ajër veturën me cilën udhtonte Giovanni Falcone, së bashku me bashortën dhe 3 efektivët. Falcone ishte personazh i përfolur, nga disa shumë i rryer gjatë jetës dhe shumë i dashur pas vdekjes, një personazh dyshues e mbyllur, i vendosur e ngulmues.
për sa mund të bënte një njeri. Ai ka luftuar sy për sy e ball për ball me gjitha forcat për të arritur autonominë e tij si jetues në vijën e luftës kundër mafjes dhe sot konsiderohet me plot kuptimin e fjalës simboli luftarit pa kompromis, një histori që nuk duhet harruar.